Paku shtjetën, përveç Ermal Mama që na bën të shkryemi sot qeshore. Stili e ka mbajtur revelant, përveç batutave të ti, Ermal Mama që është specializuar në performansat e ti shumë efektive, të cilat bëjnë gjëra në për internet. Pra, Ermal Mama që është unik në lojën e ti, kur bëjt fjallë në raport me mediat. Këtë dhëtë ti, ditë e nëzirë nga talenti i ti, edhe kur duhet të ngacmoj shoqërin. Subscribe kanalin tim që cilët të reja të fundin nga showbiz si vendor. Ermali poston një foto të Gjeralinës, mamas e lidri vullis që me kapele me syze, djeli e shëmbëllen më shumë Ermalit se lidrit. Është sozia e Gjeralinës. Shumica kanë menduar se është një foto e edituar, me humor Ermal Mama që shkruan. Jam gjelos që Gjeralina, mami Ledrit, e ka bërë. Ledri vullin është vukur, ku në fakt unë njoj më shumë asaj se mami tem. Pritej dhe reagimin nga Gjeralina e cila pashtu ka një humor të bukur. Vdicja, ti si e taman, shkruj Gjeri. Por Ermali përsëri nuk ngopet duke na bërë të lumtur me batutat e ti. Pse më lerruve? Pse mbajte më të bukurin nga ne?